Në rubrikën Intervista e javës kam nderin dhe kënaqësinë me pas para së gjithash një ish koleg që është marrë me shumë intervista dhe që nëse shini do e kuptoni se kë bëhet fjalë. E tash e shumë vite merret edhe me muzikën që një pasion iu bë profesion. Ai merr pjesë në shumë dasma dhe ahengje të ndryshme familjare. Para jush dhe para nesh është Ideal Çoçaj. Ai do zbulojë shumë sa i përket projekteve të tij për të ardhmen, Por në Zoom e ka ngacmuar edhe me disa pyetje pikante. Muajve të fundit emrin ia kemi parë gjithandej. Ku dashnia na shkoi drejt perëndimit. Qoftë me projekte të reja apo dasma e mbrëmje muzikore. Është ky Ideal Çoçaj i cili ishte i ftuar në Zoom. E foli në lidhje me sezonën verore ku siç dihet, ata të live-it kanë angazhime të shumta. Muzika të merr kogja kohë, se unë kur çona në mëngjes asnjë të shtëpisë nuk e kam te shtëpia më së pari. Domethënë duhet me gjetë shok me pi kafe gjatë ditës. Në mbrëmje po më duhet me dalë me dikan, mu marrë vesh për naj dasëm, për një diçka, ose për naj kafeç, kështu që unë nuk më bjen mu kanë me shtëpisë. Shtunë e dille, premte shtunë e dille, zakonisht jena zonën edhe nuk mujna me gjetë kohë për familje, po. Kështu që kanë qëllu të kuptueshëm, se me mos mu kanë të kuptueshëm, unë tash isha kon tu flejt rrugëve. No, është mirë me lansu non stop, nuk, nuk e dina cila hec, po cilat hec, mirë se hec, a din, qefi kemë. Nuk ka që marketingi i dasmave po, bëhet ma shumë se sa që aty është buka me këqyrë, ka del shpirti. Ideali më tutje thotë se ka shumë miq në estradë ku shpesh konsultohet edhe për plasimin e këngëve të reja, e njëri prej tyre është Art Gashi. Por, jo secila këngë e ka impaktin maksimal e për këtë e merr një shembull shumë të freskët. Po të pëlqen, thot, jo që kja që shtë, jo apo ndërën që shtë, jo që kja, Birim që sa herë se kom guj, kom thonë, ek be, e nguca. Edhe ajo ka qitë një album shumë të mirë, bilim kesh javën e kalum, he. Edhe unë e qita, po i marrë mendime, do më thonë, pi shpyne që ma dojnë të mira. Mundemi me, me shku viral në pi një video, sa për dhe, kanga nuk dihet ku u dhez. Rasti ma, ma adekuat është që kjo, apo vjen se mbyti malli e Atilës, që ja boni ati Anduini, as di që, po, do më thonë, ai djali, as që e ka menu që ka me jetë konga, unë e shumë i bindën jam, apo, e ka menu dhe me një masë caktume, edhe unë e menoj 10, 15, 20.000 views edhe nëse e ngojnë taman, a din, me po folin 20.000 veta, nëse e ngojnë me vëmendje kanë. Ati ka dhez, do më thonë, mas një vjetë e gjysë, unë para një 4-5 ditë e këqyra 1.3 milion, tash u bo 1.7, ka nga time. Edhe vetë pe knaj, ka dhe që po silla. Po nëse flasim në aspektin e gustos personale, sa është e lehtë që ai të punojë me producent të njëjtë në mënyrë që puna të ecë rrjedhshëm. Nëse nisësh në menimin, po du me bo një kongë si qa po di. Ti, unë i marrë tri shembuj të ndryshëm. Mund është me bo si Labi, si Afrimi, si Dani edhe si Sinani. Mund është me mi pas këtë kongë të hite si Sinani, ama do është me ndje që ato kongë kur të i kënan. Po dhe Nuk do me thonë që kanë me të dhezë me njëherë, po të e krija një farë karrierë. Ose mund është si Afrimi, me shku në përdasë, me kënu dadushin, fatushin. A po janë dy kongë që unë i di hala të Afrimit, po për shembull publika nuk i din qatë shumë. Që të dyja janë mund është mi dallu, ose mund është mi njek dasmë, si shumë, a din kongë po të përi, këtë varet çka lyp. Meqenëse është përmendur kjo çështje e dasmave, pse të gjithë po vrapojnë pas tyre? Paret më të kallzu të drejtën. Këtë që aty. Paret, siguria, është një atmosferë pak ma ndryshe, kur të merr një njeri në familje të vetë, është një ndjenjë. Tepër, tepër e mirë. A din, të merr, të të hajde kemi më kënu në dasëm. A din, është një, një ditë në këtë jetën e vet, ku ai të zgjedh ty, a din, është një farë krenarie, dorën n'zemër. Unë për vete e një krenari. Ai po më zgjedh mu, pi krejt këngëtarëve që mu më të me, me pas, unë thot ty po du me pas. një farë knaqësie, edhe ku shkojnë dasëm, normal, mundona mu shkri. Unë e fort djersit, na e kom edhe një peshkere marrë tu. Sot s'e kom marrë, edhe pse ja nisa ka pak. edhe mundona mu shkri në dasëm, ti nëse mu konë dasma e fundit. Një çmim e kom bon standard për krejt, nuk, nuk ka që e ndryshoj, a din. Sa më thojnë hajde ma lirë edhe shoki më thirri, tha gjithë qysh kemi ardhë, të dikush ti një shumë tash. Jo, se se prishe, për shembull, nuk kom qef, për shembull, kamermani Ardite, po? Ardioni. Ose te te me ardhë në çmime të ndryshme, apo dhe. Edhe pse të kom shoqe, apo një do të me, me krahas. Ka do nërë që ke këndu për hatër? Po, mëra, sa. Ata kanë ditë? Unë ja u bëj, po nuk i mendoj ato ama den as ma den. Unë veç e kryj punën teme, i knaqi ata që, që janë për rreth, nuk më intereson në ma den as ma den. Ma shumë më intereson me kry një punë, mu, mu një të knaqëm. Për shembull, përpara ka ndodhë që në çmime jena konë, e që si ta kena dhonë pak çmime ma të lirë, mos se i thojsha, unë kam e kry punën si me mi, si me dhonë 10.000 euro, si me dhonë 1.000 euro. A vëdem. Ku je tash ti mes këtyre çmimeve? Sa ty pari pak ma poshtë, jo, është, jo shumë nalë. A e din sa shumë ti për mu vlen Dua të më falësh Dua të të them Përndryshe, Ideali ka zbuluar se i ka gati 5 projekte të reja, të cilat pritet t'i publikojë së shpejti. E deri atëherë shumë suksese për të. Nuk fola Tu e pa rrugën hala më dhe Jo sa është, duni që ata që i keni afër, mos mendoni shumë pare, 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 se edhe unë kom mendu vetë, pare, pare, pare. Kur po arrish nashta një pikë që i ki bo ato që ki pas që, me thonë inshallah e kom nanën edhe babën mi gëzu gjallë, derisa të ka një jetë, të ka një ymër, qa ja o kryesori. Hajde, le të knaqen ata, knaqen me familje, mos të mirremi me sene të kota, me ngajt mas pareve, mas seneve, se ato shkojnë e vinë, po besoj unë. Po, koha me prindë me familje nuk vjen.